Kreu inspektoriatit të punës në qytetin në Shkodrës, Agim Shimaj, është goditur me mjetet e forta, ndërsa po shkonte në punë nga dy personat e cilet e kanë goditur nga prapa dhe janë larguar nga vendngjarja. Kanë qenë punonjës të inspektoriatit të punës që i kanë ardhur në ndihmë Shimajt, duke e dërguar në spitalin rajonal të Shkodrës, ku edhe ka marrë ndihmën e parë. Më pas Shimaj ka bërë kallëzim në polici. Në një prononcim për shtyp, Agim Shimaj ka bërë thirrje policisë së shtetit që ta zbarë sa më shpejt këtë ngjarje të rëndë dhe të paprecedent, ndërsa ka shtuar se nuk ka pasur probleme apo konflikte ikte mas një person. Në mjes, teksa po dilja në punë, si gjithmonë, pikërisht në këtë dhëmë këtu, jam sulmu pas shpinët nga dy persona me mjetet forta dhe jam dëmtu në disa pjesë trupit. Për mu, kjo nuk ka asë një spikim, nuk arrej të kuptoj, jam vetëm 10 metra larkë institucionit ku në punej dhe jam sulmu haptas në mes ditës nga personat pa identifikum, pa njofëm. Me gjithë se urzova, unë arrita të ndjek pas rrëth 20 metra, po pasaj në është edhe përshka goditje, nuk pata ma fuqit vrapoja. Kam goditje, kam, më thanë, dëmtime në kam, kam dëmtime në bryllin këtu, por fatmirësisht, dhe më thanë, përshka këtë vetëmojtjes, kam arrit të vitoj goditjet në pjesë shumë jetësore. Tashi, që të thamun më atë e për, shteti e ka ndorë këtë punë, shtetit zbuloj rrugaqat, kriminellat. Deri sa kriminellat gudzojnë vinët këdasi një zyrtar shtetit në uborë e institucionit, vanë unë kërkoj për shtetit që të veproj me njërë. Si pas policisë të Shkodrës po punot për të sqaruar rrethanat e ngjarjes, si dhe identifikimin dhe kapjen e autoreve. Shimaj ka marrë dëmtimet e lehta në krahun e djathtë dhe në këmbë, ndërsa është rikthyer në institucionin ku ai drejton.